Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Hyseni rikthehet me Alvisën. Hyseni dhe Alvisa ishin ndër çiftet më të komentuara në Përputhen, pasi u bë publike historia e tyre trevjeçare. Ish partnerët nuk i kursyen ofendimet për njëri tjetrin live në emision, duke mbyllur kështu gjithçka në një mënyrë jo shumë të mirë. Më pas jeta vijoi normalisht, ku Alvisa i ka dhënë fund së fundmi dhe lidhjes me bashkimin, djaloshin që njohu në këtë format, por një status i Hysenit ka bërë të gjithë të besojnë se tashmë dyshja është rikthyer bashkë. Në sytë e mia ajo është gjithë bota, ka shkruar Hyseni duke na bërë të gjithëve konfuz se kujt i referohet ai me këto fjalë kaq romantike. Kaq ka mjaftuar që në rrjet të shpërthejnë komentet se në fakt dyshja kanë lënë gjithçka pas dhe janë rikthyer sërish bashkë me njëri tjetrin.